Asnjëherë mos i thua një personit që vuan nga ankthi, nuk e gjë, s'ke asi problem, ti e ke nga truri jot, ti ja fut kot, ti si e mirë, ti po çmendesh, ti si e mirë nga mendja. Asnjëherë nuk duhet ti thuash një personi që vuan nga ankthi, ataket e panikut apo depresioni, nuk e gjë. Ja okej, ti ja fut kot, ty po t'ikën mendja, çan të budallëqe. Asnjëherë nuk duhet ta bëni këtë gabim. Ose përveç se nëse doni të bëni të ndihen keq, sepse i keni inat, ajo është zgjedhja juaj, por përsëri është shumë e dëmshme për momentin për ata njerëz që të dëgjojnë këto fjalë. Sepse ajo i bën të rëndohet më shumë gjendja e tyre emocionale gjatë procesit të ankthit apo atakut të panikut apo depresionit. Është një situatë serioze dhe nuk është një situatë e kollajt për të kaluar nga njerëzit që kanë këto probleme. Edhe juve në këtë formë e vështirësoni më tepër. Sidomos nëse ti e ke motër, vëlla, baba, nën, fëmijë, sidomos prindrit. E kanë këtë veti, këtë zakon që thanë, s'ke asnjë gjë, ti ja fut kot. Janë këto lloj komunikimesh, jo njerëzore, që nuk duhen bërë në asnjë rast, jo më njerëz që kanë dyshime te vetja e tyre, te jeta e tyre, te marrëdhëniet e tyre, kanë dyshime për çdo gjë. Frikra dhe mendime negative për çdo gjë. Çfarë bën ti? Si e ndihmon atë? Duke i thënë nuk ka asgjë, ti ja fut kot, ti po çmendesh. Meqenëse do të kemi pak ndjeshmëri njerëzore, që ne të mos e bëjmë atë gjë me njerëzit e afërt, miqtë tan apo familjarë. Çfarë duhet të bëjmë si sjellje ne ndaj këtyre njerëzve që kanë këto shqetësime, që kanë të përkohshme sepse zgjidhen, e dim të gjithë, dhe pa medikamente madje. Çfarë bëjmë dhe si sillemi me ta? Një nga fjalitë për të thënë që i bën ata të ndihen mirë, të ndihen të pranuar, të ndihen të dëgjuar, të ndihen që s'janë vetëm. Çdo herë që janë aty për diçka, çdo herë që thon diçka, ti mundesh të thuash, ke vëmendjen time, ose po të dëgjoj. Kjo është shumë ndihmuese për këta njerëz që kanë këto probleme dhe dyshime dhe frikra për të folur dhe për të ndjerë të pranuar nga të tjerët. Sepse shpesh herë ata besojnë për veten e tyre se është shumë e vështirë me ta komunikimi. Ata dyshojnë te vetja e tyre për komunikim. Ata kanë frikë nga vetja e tyre të flasin dhe të hapen me ty. Sepse këto janë tema shumë delikate. Pra, emocionaliteti i tij është shumë i ngarkuar edhe krijon dyshime në gjendjen mendore. Kështu që duke i thënë, ke vëmendjen time, po të dëgjoj. Ata ndihen që rehat me ju, ndihen rehat me ty dhe në atë moment po i shliron, po i ndihmon. Duke i dëgjuar nga pak, duke i lënë të përfundoj fjalën e tyre. Duke u treguar që unë jam aty për ty. Duke i thënë këtë fjali, ke vëmendjen time, ose po të dëgjoj. Ata ndihen që ka një person afër i cili me sinqeritet po i dëgjon. Dhe kjo është shumë ndihmëse madhe morale dhe shpirtërore për këta njerëz. E dyta, çfarë mund të themi? Në momentin që shikojmë dikë që ka një situatë, edhe nuk është në terezi, mund të themi që çfarë mund të bëj për ty për të të ndihmuar. Vetëm nga kjo fjali, ti ke bërë një të mirë shumë të madhe te ai njeri, duke bërë atë të ndihet që ai është njeri i zakonshëm se gjithë të tjerët. Se këta njerëz që kanë këto shqetësime, zakonisht e dallojnë veten nga të tjerët. Ndihen të përjashtuar, ndihen rekluziv, ose mbyllen në vete, ose mbyllen në shtëpi. Duke i thënë që çfarë mund të bëj për ty për të të ndihmuar, nuk ndihen vetëm, ndihen që ka një person aty të sinqert dhe që do të ndihmojë ata e i jep një paqe shpirtërore në ato momente. Përndryshe, nëse njeriu nuk ka njerëz të tillë, detyrohet të mbyllet në shtëpi dhe mos dalë sepse ankthi social e ka goditur fort, edhe miqt nuk e kuptojnë, apo familja nuk e kupton, edhe ai bëhet një njeri i mbyllur te vetja e tij edhe te dhoma e tij. Çfarë mund të thuash tjetër në situata kur dikush nuk është në momente të qeta nga ankthi?
Mund t'i thuash, le të bëjmë një ecje dhe të flasim pak. Ose mund t'i thuash, le të marrim pak ajër jashtë. Ndryshimi i ambientit për këta njerëz është shumë i rëndësishëm që këta të ndryshojnë në rrjedhën e mendimeve të tyre. Duke fokusuar te ambientet përjashta, mendja shkëputet nga jashtësimi i brendshëm që bën vazhdimisht me mendimet njeriu. Shkëputet nga ato mendimet negative që e mbysin gjithë ditën, duke e nxjerr pak në ajër jashtë, duke i treguar një tjetër hapësirë. Kjo ndihmon që ata të shkëpusin këtë mendimet konstante jo të mira te mendja e tyre. Kështu që kjo do ishte një gjë e mirë, ndryshimi i ambientit edhe sugjerimi për të bërë një ecje apo për të marrë pak ajër. Çfarë nuk duhet të bësh ose duhet të jesh shumë i kujdesshëm me shumë njerëz që kanë probleme ankth. Nuk duhet t'i prekësh ata. T'i prekësh dorën, apo t'i prekësh supin, apo t'i përqafosh ata. Asnjëherë nuk duhet ta bësh këtë gjë pa leje. Por çfarë është mirë që të bësh, është të pyesësh: a do një përqafim? Kam dëshirë të jap përqafim? A do një përqafim? Pra, i jep personit të drejtën që ai është në kontroll, që ai është i zoti vetes, që ai është personi, dhe ai me veten e tij krijohet ky mekanizmi i këndshëm që ndihet që mund të vendosi, sepse ai në veten e tij nuk vendos dot fare. E ka shumë të vështirë të vendosi në gjendje ankthi, të vendosi për gjëra. Po kur ti i jep një kup në dorë që e ke ti kupën në dorë dhe pyet mund të jap një përqafim, ai mund të vendosi. Dhe ai automatikisht vendimarrja hyn në mendjen e tij si një proces natyral dhe ndihet që është akoma i aftë për të vendosur, sepse këta njerëz e kanë shumë të vështirë të vendosin. Dhe kjo i ndihmon që ata të ndihen në këtë formë të pavarur apo drejtues të jetës së tyre, sado gjë e vogël që të jetë kjo pyetje që bën ju, bën një efekt të mirë. Çfarë ka nevojë tjetër këta njerëz për të dëgjuar nga ty si mik apo si familjar? Jam këtu për ty, sido që të shkojë kjo punë. Kjo është një fjali që jashtë mase ndihmon shpirtërisht edhe emocionalisht njerëzit që kanë probleme me ankth, depresion apo atake paniku. Jam këtu për ty, sido që të shkojë. Kjo është një botë shumë e madhe që ti po ja fal personit që vuan. Dhe ke një vegër shumë të madhe që ti ta përmirësosh gjendjen e tij. Edhe tjetra, shpeshherë një gjë që mund të themi dhe që i siguron ata një gjendje paqësore, është shumë e thjeshtë. Në momentin që thon diçka dhe flasin për diçka dhe ti nuk di se çfarë të thuash, mund t'i thuash atyre, nuk e di se çfarë të them. Kjo i bën ata të ndihen që ti je një rob i sinqert dhe realisht nuk di se çfarë të thuash, por ama i ke dëgjuar dhe dëgjon me respekt. Dhe ata ndihen mirë sepse sinqeriteti ju të bën një efekt të mirë te ta që bën ndihen mirë, ka një person afër që i përkrah moralisht. Kështu që këto ishin 6 apo 7 këshilla shumë e vlerë për që un kam mbledhur nga eksperjenca ime, kam edhe shumë të tjera. Por po nisim kështu gradualisht, që mund t'i praktikoni me njerëz që kanë probleme ankth, depresion apo atake paniku. Dhe mbi të gjitha, asnjëherë mos i thoni nuk e asgjë, je okay, ti ja fut kot, ty po t'ikën mendja, këto nuk janë mira për ata njerëz. Ju uroj një ditë shumë të mbarë.